Hej së mbera, mirë se erdhet përsëri edhe me një video tjetër. Ademi kënej, mirë se erdhet të që kjo faqja përsëri. Sot i kena 500 pik. Edhe mi që dashur, shkoni poshtë ke komentet me baski, se keni me gjithë diçka shumë me vlerë. Keni me gjithë një link që ju qënë fix që tu në qëtë vend, bro. Kështu që shumë ofër janë finalet e FIFA-s, kështu që sa për FIFA qa kisha mujt me hap Championships, s'po di, Champions, hajde pe hapëm 5 Champions, pi hapëm me shpresën se ka me naro që kjo, bro, da që është ma e mira që tu. Kështu që s'po folëm me një rani, pi ja bojna upin, edhe me upin, uuuu, për pak e të mra, bro, da që ajo. T'ja fusëm shite edhe pe hapëm përsëri, mi që të dashur, me shpresën se ka me na dol gold. Bravo, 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 jepi, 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 senin ma të mirë, mo, më nalt, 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 mërdaj, shumë ofër kem. Shiti, bruda, edhe përsëri, përsëri, hajde të shofëm a ko apet sent njëci, jo s'poska. Shite, edhe tash jo po, kena mja bo, add to CS Battle, 5 copa pe bojna, 4, 3, privat, edhe këtu pe bëjmë crazy. Do me thonë tash këtu duomi me fitu sa ma pak për mi fitu kejta cenet. Kështu që mës na jep neve kurgjo. E këtynve, bruda, golda veç let i drop. Veç let ju drop golda. Për momentin i katërt është të fitu. Pedro po fiton. Pedro! Pe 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 Pedro! Tash të fitu Frederico. Frederico, të lut na fito diçka të shtrejt. Kush të fitu për momentin? Pra Pedro, hajde drop ju diçka të shtrejt Pedros. Krejtve drop ju diçka të shtrejt, bruda. Kush është të fitu për momentin? Tash është të fitu pra Pedro. Pedros nuk pi drop kur gjo, bruda, shumë të shtrejt dhe fitoj Pedro. A, nësa katoj Pedro. E bojna rric reate me shpresën se Pedro s'ka miro sani ma i shtrejt për momentin. Hajde, Pedro, hu Pedro. S'ko ka, jo, Pedro i treti koka tash. Hajde të shofëm, hajde, hajde. Okej, Koko tu fitu. Koko. Aj, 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 Koko Jumbo, bravo, që ti treti ti ka dhënë. Uuuu! Të lut na jepi diçka të katërtit. Kokos jepi, jepi diçka Kokos. Oh. Mo mërë më sëm drop mu sene që trejta. Jepi diçka do të Kokos, Kokos edhe këtina. Bravo, bravo edhe këti. Oh my God, oh my God, oh my God, veç mu sëm ka drop. A është dora e fundit? A është dora e fundit? Mo. Yes! Yes, ti fitova! Krejt me i ka drop gold pos meje, bro. Krejt me i ka drop gold pos meje. Shumë e fort ke! Shumë ekstrem e fort, bruda, seriozisht. Hajde tash mujna me hap një qësi wave, para me dhe që tu me më drop gold, bruda. Jepi, jepi, edhe pak jepi, edhe pak. Nejse, s'prish pun, edhe kështu kje nice. Hajde edhe një pe hapëm. O, jepi be edhe pak. Jepi bre edhe pak. Hajde, hajde. Pas copa pi hapëm, bruda. Pas copa pi hapëm me shpresën se na bjen një gold, dy golda i kalum, mo, bre. Uuuu. A, jo. Shumë ofër kem. Shumë ofër jena kon, po nuk na knaqi. Hajde na shta tash na knaq. Ma, na sakatoj tash, bruda, na ka sakatu. A mu i me hap prap që sishne? Po. Shpresa, asi mundësia e funit, miq, mundësia e funit. Lema goldin, bravo. Please diçka të mirë, please diçka të mirë, please diçka të mirë. Okej. Kom pas ma shumë shpresa, po. Nashta muj ma mirë, bruda. Nashta muj ma mirë, nashta jo me qëto, po me naj një tjetër, nashta për tham, muj me shku ma fuqishëm e ma furishëm. Me një bruda qa muj me bo se di. Ama e kisha provu. Qëtu goldi me më qëllu bruda. Ma mirë print streamin të ma kish dhanë, bro. Ma mirë print streamin të ma kish dhanë. Pse nuk ma dha print streamin, bruda? Battles. E kisha bo një battle të mirë. Pak ma të lirë, bruda, pak ma të lirë. Diçka ma të lirë. Knives, veç një knives, kështu, kështu, edhe këtu, s'ja kisha bo crazy, bruda. S'ja kisha bo crazy, pa crazy, brud. Hajde, hajde, please, ama sanin ma qëtrejt. Duhet me m'drop tash sanin ma qëtrejt. Hajde, drop ma një sen të mirë. GG's, bro. GG's. Ja këto të eventit e sana vane. Okej, shumë bukur kem sot. Sot. Veç pak. Qa kisha mujt me provu për momentin. Hajde nashta Wave Crasher të shofëm këtu nashta ka naj gold. E kalum një gold. Ja, sen s'paska këtu. Këtu sen s'paska bruda. Hajde edhe i herë. Okej. Hajde edhe i herë. Gold, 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 gold. Ah, s'paska daj. Jo, jo, po get s'ka këtu kurgjë. Edhe një herë të funit. Ja, s'paska sen, bro, s'paska sen. Nejse, shkoni poshtë ju në komente, vizitojni komentet miq të dashur, sot ke super, do me thënë, në battle sa e kena call, e kena djek, e kena myt këtë. Kështu që faleminderit shumë sa mbera që keni pa qëtë video, mos me bo like, share, subscribe, follow në Instagram dhe miknej. Shkoni poshtë në komente, te komenti me baski e gjeni një link. Ju dua shumë sa mbera, shifem në për video tjera edhe bye bye!